E bëra, vlla, është boll. Je, jepja 10 herë, jepja çik, ha. Ka jap këtu 10 herë. Po si bën e reçan mashtrus ndërkombëtar është ky er burrë. O vlla, Ore, çka bëj ke dënimin, ore, bëj dënimin ato. Gjo çik o vlla, ti ke gjithë keqe që los vetëm me dënime. Ai lozim pa dënime o shok. Si, po pse di e bar ban mbrëm, nuk e bëra unë 10 herë kushtrim. Me ça fitove ti, s'toj me dorez aty? Okej, o kushtrim, Po tha? kushtrim. Jo, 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 jepja fort, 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 fort. Ore jepja, jepja për fort. Po si fort o bisha, o o vlla jam Jepja o kushtrim! Po nuk jam në çole o bisha. Po plasi kari, ma pse bën los me dënim ti pastaj? Po ai los Plasi pa mos ka dënime. po çaj për bythën tënde unë. Ti do me dënime, se unë dua të los pa dënime o shok. Ç'ku si bën ai? Po. Ai lozim pa dënime vlla. Biznesmen patatinash. Jepi shpejt, bëj dënimin, ha. Do lozim pa dënime, mbas ta loj apo Ore, jo. bëj çik dënimin e tani, bëj çik dënimin tani mua di. Bëj çik dënimin tani. O kushtrim, kushtrim. Ta fuqa kushtrim, mund vrim. Kushtrim, kushtrim, Ta kushtrim. fuqa mund Po. vrim, stabilizim, asocim. Jepja Do 10 lozësh më herë. tani. 10 herë jepja, 10 herë. 8 herë e bëra, kushtrim, kushtrim. Ta fuqa mund vrim, ma vje. Okej. Për stabilizim, asocim. Tani do lozësh pa dënime? Lozi, mo shok, ta shohim një i fort apo jo, se jo vetëm me dënime? Ah, sa mban vere byth. Ore, unë unë vetëm me ty los me dënime, me tërë çunat los pa dënime, o vlla, me bajo Se me na iku tërë. interneti, ori, qifsha rok, ti iku.